Uji pishën në qytetin e Vlorës, dëmtimi tubacioneve apo dhe mungesa e ujit për disa kohë kanë qenë disa nga problematikat kryesore të qytetit të Vlorës. Referuar analizave të ujit të pishëm të kryera çdo ditë nga ana e drejtorisë së shëndetit publik në Vlorë, konfirmohet se vijon të ketë probleme. Ndotja nuk është në shkallë alarmante, por her pas here mungesa e ujit dhe krijimi i vakumit në tubacione bën që ai të mos jetë në parametrat optimal. Më problematike vijon dje në zona e ujit ftohtë apo lagja lirim, të cilat kanë edhe ndërprerje të vazhdueshme të furnizimit në ujin e pishëm. Doja të theksoja me fjalë për rëndësinë e problemit të ujit pishëm, sepse tani jemi futur në periudhën e vjeshtës dhe vetë kuptohet shirat kanë filluar. Kemi pasur disa defekte në qytet, por që në të vërtetë me fjalë uji nga ndërmarrja jonë ndihet rregullisht me anë analizave, me fjalë çdo ditë në orën 5:00 të mëngjesit makina jonë merr mostra të ujit dhe bën analizat. Dhe deri tani kanë rezultuar në normë. Ka pasur përpara disa ditësh që një ndërprerje e ujit për një apo për dy ditë dhe kjo pati një problem faktikisht, por në dinamikën e përditshme analizat kanë dalë normal. Sipas kreut të drejtorisë së shëndetit publik Leonard Sinanaj, aktualisht analizat e ujit të pishëm nga ana e kësaj drejtorie kryhen çdo ditë në të 22 pikat fundore të qytetit të Vlorës, ndërsa situata për sa i përket ujit është vazhdimisht e monitoruar.